Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. أما بعد فيقول الله عز وجل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم. ويقول رسول صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه الشريف كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فيما قال أو كما قال. Të dashur miq, fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen e Xhennetul Firdausit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi taala wa barakatuhu. Paqja, shpëtimi, mëshira, mirësi dhe gjitha begatitë e Allahut Dhu Xhelal qofshin mbi ju. Falëndërime dhe lavdërime çdo men që i takojnë vetëm Allahu Xhelle Shanuhu wa Xhelle Xhelaluhu. Krijuesit të kësaj dynjaje, mëshiruesit, mëshirvërësit, Allahu Xhelle Shanuhu wa Xhelle Xhelaluhu, të cilit ju nështrua gjithçka, Allahu Xhelle Shanuhu wa Xhelle Xhelaluhu, të cilin e falënderojnë, e madhërojnë, i bojnë sejdë atij dhe i nënshtrohen atij çka ka në qiej, mes tyre dhe në tokë. Allahu Xhelle Shanuhu wa Xhelle Xhelaluhu, tek i cili çdo krijesë për çdo nevojë vetëm tek ai kthehet. Salavatet dhe selamet, të nderuar miq, bashkarisht në këtë muaj të Ramazanit, në këto net të bekuara të Ramazanit, ja çojmë dhe ja dërgojmë nurit dhe shpirtit të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Ati dhe familjes e tij të pastër të ndershme, ashabëve, tabiinëve, etbaj tabiinëve, edhe gjithë atyre që e ndjekën janë duke e ndjekur dhe do ta ndjekin në rrugën e tij inshallah ta'ala me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të dashur miq, sonte do të kalojmë në komentin dhe në trajtimin e disa ajeteve kuranore që kanë të bëjnë me unitetin e besimtarëve, që kanë të bëjnë me bashkësinë dhe shenjtërinë e bashkësisë së besimtarëve, sa është e rëndësishme që besimtarët të jenë një. Sa është e rëndësishme që besimtarët mos të jenë prej atyre për të cilët ka paralajmëruar edhe Kur'ani edhe Muhamedi alayhi salatu wasalam për disa shenja të vogla të kiametit, të cilët fatkeqësisht e them që ne sot e kësaj dite kemi filluar veç të i përjetojmë dhe i jetojmë ato shenje për të cilët ka folur edhe Kur'ani edhe Muhamedi alayhi salatu wasalam. Në kapitullin Ali Imran janë disa ajete, nga ajeti 102 deri në ajetin 105, janë disa ajete për të cilat Allahu Xhelle Shanuhu wa Xhelle Xhelaluhu bën apel universal për besimtarët. Edhe kështu shprehet në ajetin numër 102. Ja ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. O ju të cilët keni besuar, o ju që keni thënë la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Ja ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, o ju besimtar, o ju i tharët e shahadetit, o ju që keni besuar Allahun një dhe pejgamberin si Muhammedin alayhi salatu wasalam si pejgamber. Ittaqullaha haqqa tuqatihi, keni frikë Allahun me një frikë të sinqertë, me një frikë reale, me një frikë e zhveshur nga ato, nga sifaqësi, me një frikë respekt e cila është e pastër dhe e kulluar, me një frikë e cila dëshmon sinqeritetin tuaj të imanit dhe të veprave dhe të fjalëve tuaja. Keni frikë Allahun në çdo situatë, keni frikë Allahun edhe në komoditet, edhe në fatkeqësi, keni frikë Allahun edhe kur jeni të sëmur, edhe kur jeni të shëndosh. Keni frikë Allahun edhe kur jeni të dobët fizikisht, edhe kur jeni të fortë. Keni frikë Allahun edhe kur jeni të pasur, edhe kur jeni të varfër. Keni frikë Allahun edhe kur je duke bustjeshur, po ke frikë Allahun edhe kur je i pikëlluar. Ke frikë Allahun në çdo situatë tënde, në çdo moment, në çdo çast, në çdo përjetim të jetës tënde ke frikë Allahun. Në çdo rast, çfarëdo që të jetë ai rasti dhe sado që të jetë ajo shkalla e fatkeqësisë apo e sprovës që mund të godas ty, i dashur vëlla ose nderuar motër, pa marrë parasysh se si edhe saj në sasi janë të mëdhaja këto fatkeqësi dhe të këqija, thot keni frikë Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Thot edhe asesi mos vdisni përpost se
si musliman. Do me thonë, jetet e juaj të jetë e ndërtuar në atë formë sa që ju duhet të vdisni vetëm si musliman. Jo që Allahu nuk na lejon neve të vdesim ndryshe, por Allahu xhaleshanu në këtë rast u bën me dije besimtarve që si do të jetoni, ashtu do të vdisni. Njëri do me thonë, pavarësisht se ne disa raste e pyesim, apo siç na pyesin edhe neve xhamati o hoxha e pash, nanën ose babën vdiq në këtë formë, si thua nëse ka vdek në krahun e gjatë, si thua nëse ka vdek në krahun e majt, si thua nëse e ndryshoj qehren, e bëri kështu qehren, e bëri ashtu qehren, apo pamjen. Këto gjëra janë pak të rëndësishme krahas asaj, apo sa i përket asaj se formalitetit ose formës së gjenazës të i themi, ose kufamës, se si u duk në momentet e fundit të jetës e tij ose të jetës e saj. E rëndësishme është si ka jetuar ai baba ose ajo nan gjatë jetës, ashtu edhe do të vdesë. Ajo forma e fytyrës apo ndryshimi i qeherës së fytyrës nuk është argument se ai është prej të mirëve ose është prej të këqijve. E rëndësishme është që ne të uadim atë biografinë dhe të adim se si jetuan ato, si ishin me Allahun, si ishin me namazin, si ishin me punët e mira, si ishin, a përgojonin shumë, a nuk përgojonin, a ju intereson të atyre të ndihmojnë më shumë se sa ti përgojojnë fukarat, se edhe ashtu raste kemi, ne ndëgjojmë një rast të fukarash për shembull ku ndonjë nevojtar, edhe ai nevojtari ngrati do të përfolët edhe do të përgojohet nga gjysmë e qytetit ose nga gjysmë e fshatit, edhe pastaj do të fillojnë ato akuzat inxhinerike, pse nuk punon, akuzat e atyre të llojit shumë të dobët, të nivelit shumë të ulët, si ishte ai prind ose ajo nan ose ai baba gjatë jetës së tyre, ashtu edhe do të jetë edhe fundi i tyre. Prandaj Allahu xhaleshanu thotë: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Mos vdisni përpos si besimtar, vetëm si musliman të vdisni. E tani zgjedhja e besimtarit dhe besimtare se si të vdes është e tija apo e saja, nuk është se Allahu do ta detyroj të vdes në këtë formë ose në atë formë. Besimtari, njeriu në përgjithësi, siç thotë edhe pejgamberi alayhis salatu wasalam, e zgjedh veten apo e zgjedh vetë se si do të vdes edhe si do të jetoj. Pse? Sepse thot, çdo njeri, çdo biri Ademit do të vdes ashtu siç ka jetuar, edhe do të ringjallet ashtu siç ka vdekur. Njeriu është ai i cili e formëson edhe e formulon atë biografinë e tij edhe e ndërton atë përditshmërinë e tij me vepra të mira ose me vepra të këqija. Andaj dashur vëlla dhe nderuar motër, mos të shkoj asnjë moment kot dhe asnjë çast kot pa e përdorur edhe pa e shfrytzuar në drejtim të asaj që kënaq Allahu xhaleshanu e jo në atë drejtim që hidhron Allahu xhaleshanu xhel xhelaluhu. Pastaj ajeti në vijim Allahu xhaleshanu shpreh kështu. Thot: "Estaidu bila bismillahirrahmanirrahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku." O njerëz, kapuni që të gjithë për litarin e Allahu xhaleshanu xhel xhelaluhu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Të gjithë pa marrë parasysh, jeni shqiptar, jemi turq, apo jemi nacionalitete tjera, arab, e kështu me radhë, nuk është e rëndësishme kjo, por të gjithë ju që i keni thënë vetes musliman dhe që keni thënë la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah, që të gjithë kapuni dhe përmbajuni fjalëve dhe porosive të Allahut dhe porosive të Muhammed Mustafa sallallahu taala alaihi wasallam. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, hablullah në këtë rast çfarë është? Litari i Allahut, edhe ashtu siç e përmendin edhe komentuesit e Kuranit, litari i Allahut në këtë rast është Kurani, janë fjalët e Allahut xhaleshanu, është ajo kushtetuta absolute dhe universale, valide për të gjitha kohrat, për të gjitha vendet, për të gjithë popujt. Çdo popull që do të vijë, çdo gjenerat që do të vijë, në Kur'an do ta gjejë veten e saj apo veten e tij, apo ai civilizim ka lirisht mund të ketë apo ka mbështetje të madhe në parimet dhe mësimet kuranore që Allahu xhaleshanu i zbriti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam për të na predikuar neve çish para
1440 viteve. Në këtë rast, prandaj Allahu Gjellëshanu thotë, nëse doni ta ruani unitetin tuaj, bashkësinë tuaj, atë unifikimin e fjalës shahadetit të bëni edhe në vepra, edhe në punë të bëni. Ashtu si që toni, do me thonë, afër 2 miliard musliman sa ka bota, si që toni la ilaha illallah, ashtu edhe të jenë shtetet tuaja, ashtu të jenë edhe familjet tuaja, ashtu të jenë edhe bashkësitë tuaja, ashtu të jenë edhe ajo gjeneza komplet e juja si një tërësi, si një trup, siç e përmend Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallamit, ju jeni si një trup, nëse trupit i dhem një pjesë e trupit, do me thonë një gish në qoftë se vritet apo lëndohet, i gjithë trupi gjithë natën nuk flen, pse nuk është i rehatshëm, sepse një pjesë e këtij trupi nuk është i rehatshëm. Andaj edhe Allahu edhe pejgamberi alayhis salatu wasallam kështu e përshkruan unitetin e besimtarëve. Jo rastisht Allahu Gjellëshanu na ka dhënë atë formulën universale, formulën e përgjithshme se si ki ummet mund të arrijë të ruaj unitetin e tij, mund të arrijë të ruaj bashkësinë e tij. Në momentin që muslimanët në përgjithësi, edhe arabët në veçanti, u ndanë në popuj, u ndanë në republika, u ndanë në krahina, u ndanë në shtete, u ndanë në kushtetuta të ndryshme, u ndanë në mbretëri të ndryshme, u ndanë në diktatura dhe diktatorë të ndryshëm, atëhere arritën që armiqtë e islamit, armiqtë e muslimanëve të i coptojnë unitetin e muslimanëve edhe të luajnë me ata siç luajnë fëmijët me topin e tyre kur luajnë futboll. Thonë, është shumë lehtë ta mbisundosh dhe ta sundosh dhe ta udhëheqësh një popull apo të manipulosh me një popull kur ai është i shkatëruar, është i coptuar, është i ndarë, vllau me vllau ka venduar kufi, ashtu siç kanë venduar edhe mbi 40 disa shtete muslimane apo arabe kufi njëri tjetrit, edhe tani kohët e fundit edhe bëjnë luftë me njëri tjetrin, vrasin vllaun. Pse? Vetëm për një shkak. Kjo ndodhi në momentin kur muslimanët apo besimtarët në përgjithësi nuk u kapën që të gjithë, ashtu siç apelon Allahu dhul Xhelal në Kur'anin famëlar, nuk u kapën për litarin e Allahut, për Kur'anin dhe për sunnetin e tij, për Kur'anin dhe porosit profetike, pejgamberike. Në momentin që muslimanët i braktisën porosit kuranore, në momentin që muslimanët i braktisën porosit pejgamberike të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, që janë universale dhe valide deri në kiamet, atëherë muslimanët erdhën në këtë gjendje, edhe kjo gjendje do të zgjasë dhe nuk do të rikthehet realiteti i muslimanëve, edhe nuk do të kthehet uniteti i muslimanëve, përderisa muslimanët përsëri nuk i rikthehen që të kapin të gjithë për litarit të Allahut, për Kur'anin famëlar edhe për sunnetin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Vetëm atëherë do të vijë ndihma e Allahut Gjellëshanu, padyshim, vetëm atëherë do të vijë edhe ndihma e melekëve, ashtu siç përsëritëm dhe përmendëm edhe në ligjëratën e mramshme. Të nderuar miq, jo rastisht Allahu dhul Xhelal bën apel: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an", të gjithë pa marrë parasysh se çfarë shtetesh, çfarë nacionalitetesh, çfarë ideologjish të brendshme ose personale ju mbani. Mirë, por kur është në pyetje uniteti muslimanëve, çdo gjë duhet të lihet anash edhe të bëhet ai unitet ashtu siç kërkon Allahu dhe pejgamberi i tij. Në këtë rast, nuk është e rasti që menjëherë fjala vijuese e këtij ajeti kuranor, nga kapitulli Ali Imran, ajeti numër 102 edhe 103, thot wala tafarraku wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, edhe kapuni të gjithë për litarit të Allahut edhe mos u përçani. Më thonë, droja e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, gajlja më e madhe e Muhammedit alayhi salatu wasalam, e dini çfarë ka qenë? Gajlja më e madhe e tij ka qenë përçarja e muslimanëve. Në momentin që muslimanët përçahen, momentin që muslimanët ndahen, momentin që muslimanët i vendojnë kufi vllaut, momentin që muslimanët i vendojnë kushte vllaut, shpikin ambasador të ndryshëm, shpikin ministri të ndryshme, shpikin ente të ndryshme, edhe krejta këto janë, në qoftë se janë jashta kornizave të asaj që e mbron unitetin e muslimanëve si tërësi, në këtë moment atëherë muslimanët janë të shkatëruar. Andaj droja e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam ka qenë këtu ky ajet i surës Ali Imran 102, 103, 104 dhe 105 që përmenden Allahu Gjellëshanu. Pse? Sepse me shkatrimin apo me përçarjen e muslimanëve
shkatrimi edhe manipulimi nga armiqet e muslimanëve është shumë më i lehtë. Normal që nëse ti ke ndonjë hasëm, edhe pastaj edhe atë hasmit tonë do ta bësh mik, edhe do detirohesh që edhe jo besimtar të bësh mik vetëm kundër vllaut tënd, të arrish ato aspiratat tuaja apo interesat tuaja të shkojnë në vend e ti mbrosh ato. Andaj, Muhamedi a.s. këtë e kishte gajle edhe qish në ditët e para të themelimit të shtetit të Medinës, i cili u themelua me gjitha ato pikat të kushtetutës së Medinës që njihet botërisht është e njohur, edhe mes këtyre pikave është vënë një theks i veçantë për mbrojtjen dhe ruajtjen e unitetit të muslimanëve në përgjithësi. Jo rastisht Allahu edhe fjalët vijuesi i ka wala tafarraku, mos u përçani. Keni parasysh kur 2-3 vëllezër apo 4 vëllezër e kanë një firmë gjigante të madhe, një fabrikë, pavarësisht se çfarë është natyra e prodhimit të kësaj firme, nëse ata janë unik, nëse ata janë të bashkuar, nëse interesat e tyre janë të njëjta, edhe nuk kanë përçarje, kjo firmë mund të shkojë gjenerat mbas gjenerate, 200-300 vjet, 400 vjet, 500 vjet mund të shkojë pa problem. Edhe nipat edhe stërnipat do ta udhëheqin këtë firmë. Nëse këta fillojnë të përçahen që në fillimet e para të suksesit të kësaj firme ose këtij biznesi, atëherë kjo firmë apo ky biznes nuk ka hajër, edhe në vend që të jetë një firmë apo një biznes i suksesshëm, do ndahen prej 3-4 vëllezërve, do bëhen 4-5 biznes ose firma, edhe të katrat do të jenë të dështuara, edhe asnjëra prej tyre nuk do të jetë e suksesshme. Pse? Janë përçarë. Në përçarje ka vetëm mallkim, nuk ka bereqet. Vetëm në unitet ka bereqet, të nderuar miq. Vetëm në bashkim ka bereqet. Jo rastisht edhe ne si musliman, si tërësi e ummetit, bereqeti ka ikur, bereqeti dhe i bekimi i Allahut nuk është mbi popujt musliman. Pse? Sepse për një shkak shumë i thjeshtë është, ndoshta duhet mund dikush të bëj edhe analiza dhe të bëj doktoraturë apo magjistraturë, ose të bëj një disa hulumtime dhe punime. Vetëm shkaku është shumë i thjeshtë. Vetëm mungesa e unitetit të muslimanëve ka sjellë që muslimanët sot gjithkush, edhe shteti më i dobët në botë, luan me muslimanët si ka qejf. Tallet me muslimanë, me vlerat muslimane, krenaria e muslimanëve apo e muslimanit në përgjithësi dhe muslimanëve në veçanti në botë është ulur, edhe ai dinjiteti nuk është si ka qenë më parë. A mund kthehet? Shumë kollaj mund të kthehet vetëm me unitet, vetëm me bashkim të muslimanëve, me bashkim të fjalës dhe fuqisë dhe formës së një që ka formësuar Kurani, u atasimu bihablillahi jamian. Të gjithë kapuni për litarit e Allahut, kapuni për Kuranin. Edhe ai në Indonezi kul huwallahu dhe lexoj njësoj, edhe ti në Gostivar dhe lexosh njësoj, edhe ai në Kin kul huwallahu ne lexon njësoj, edhe ai në Australi kul huwallahu ne lexon njësoj, edhe ai në Cape Town të Afrikës së Jugut e lexon kul huwallahu njësoj. Domethënë neve të gjithëve na bashkon një kul huwallah. Në momentin që kët kul huwallah ne si musliman do e komentojmë ashtu si na vin mirë neve sipas interesave tona personale, atëherë kjo është fillimi i përçarjes, edhe fillimi i shkatërimit të unitetit të muslimanëve. Ashtu edhe ka ndodhur mes muslimanëve. Domethënë, në momentin që muslimanët filluan të përdorin islamin për interesat e tyre, për të arsyetuar pushtimin dhe pushtetin e tyre, atëherë erdhi që ky islam të manipulohet nga lloj-lloj mbretërish muslimane, siç manipulohet tash, edhe muslimanët, uniteti i muslimanëve u zhbë edhe u shkatërua. Andaj Muhamedi alayhi salatu wasalam ditët e para në Medinë, di çfarë bëri? Mbas ndërtimit të xhamisë së parë islame që ndërtoi në Medinë, menjëherë bëri vllazërimin dhe unitetin e muslimanëve e bashkoi. Do të thonë, i vllazëroi dy fise që ishin të përçara qindra vite, ato kishin luftuar njëra tjetrën. Fisi Evs edhe fisi Khazraj ishin fise në hasmëri të moçme, ishin fise që vritnin njëri tjetrin për gjakmarrje. Muhamedi alayhis salam arriti të i bashkoi për disa ditë, arriti ta bëj këtë unifikim apo këtë bashkim dhe këtë pajtim apo këtë vllazërim mes dy fiseve muslimane. Do të thonë, nëse rreziku i madh i përçarjes së ummetit rrjedh nga dy fise, këtë e kuptoi më i pari Muhamedi alayhis salam. Do të thonë, nuk guxon as edhe dy familje muslimane mos flasin ndërmjet. Nuk guxon. Islami është e vetmja fe e cila na thot neve. Thot Muhamedi alayhis salam ka thënë gjithashtu, nuk i pranohet ibadeti askujt prej jush nëse me vllaun e tij nuk flet.
nëse me motrën e tij nuk flet, nëse me mingjën e tij nuk flet, nëse me më të afërmin e tij nuk flet, nëse është i hidhëruar me një antar të familjes së tij apo të farefisit të tij, ky njeri kot se agjeron, ky njeri kot se bën haxh, ky njeri kot se bën namaz, ky njeri kot se jep zeqat. Zeqati, haxhi, namazi, agjerimi më i madh është uniteti i muslimanëve. Shkojë dhe t'ia shtri dorën vllaut të tij ose motrës së saj, e kështu me radhë. Këtë e donë Allah, këtë kish frikë Muhamedi alayhis salatu. Ai përçarja një fshati fillon ndoshta për një mahalle, për një fisje, apo në qytet për një lagje, apo në një shtret për një qyteti, apo brenda disa shteteve për një shteti, edhe pastaj shkatërrohet edhe dëmtohet ai uniteti që kërkon Allahu xhaleshanu për nesh, edhe Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Andaj nuk duhet ta shohim Islamin vetëm se në formën se si mirët abdesi, ku prishet abdesi, si mirët gusli, ku prishet namazi. Asnjëherë nuk kemi pyetur, a e kemi namazin kabul neve nëse nuk flet vllau me vllaun? A e kemi agjerimin neve kabul? A na pranon neve Allahu xhaleshanu agjerimin ton nëse vllau me vllaun është i hidhëruar që 5 vjet apo që 2 vjet? 3 ditë, vetëm 3 ditë na lejohet ky hidhërim. Mbi 3 ditë nuk ka. Mbi 3 ditë asnjë ibadet i yni nuk pranohet nga Allahu derisa të shkojmë pajtojmë me atë personin. Me atë njeri, me atë vllau ose me atë motër. Nëse kalon 3 ditë, mbi 3 ditë Allahu dhul Gjelal nuk pranon ibadetet tona, edhe pse ato mund të jenë ibadetet të një aulijaje, nuk ka lidhje pavarësisht formën se si do ta bësh ibadet. Ky ibadet do të mbese mes qiellit dhe tokës, përderisa ne si musliman nuk pajtojmë njëri me tjetrin. Ne si musliman do t'i harrojmë, do t'i lëm anësh ato tekët dhe inatet tona dhe zilit tona dhe interesat tona personale. Interesi është i Islamit, nuk është interesi i personit. Interesi i personit është ajo që fut në gojën e tij, atë kafshat që e han, ndërsa interesi i Islamit është që ne ta ruajmë tërësinë edhe unitetin e ummetit të Muhammedit alayhis salatu wasalam. Shifni çfarë bën bota me botën arabe sot. Luan, vallahi luan. Shifni çfarë don të bëj bën. Asgjë nuk i pengon. Pse? Sepse çdo shtet arab, çdo shtet musliman sot është armiku i hapët edhe lufton sikur me luftu jahudin, jo musliman, astaghfirullah. Më thonë, pse? Krejt është si pasojë e përçarjes mes muslimanëve. Krejt është si pasojë e mosruajtjes së unitetit. Pse? Interesat personale kanë dalë para Islamit. Interesat personale kanë dalë para Allahut dhe para pejgamberit edhe para Kuranit famëlar. Këto interesa krejt duhet të dalën mbas, të paraqen Allahu, pejgamberi dhe Kurani. Me këto ruhet uniteti i muslimanit, me asgjë tjetër hiç. Gjitha të tjerat janë shumë kalimtare. E rëndësishme është që kjo anije e Islamit të shkojë përpara, jo për një interes timin dhe tamin të atij tjetrit, të pengojmë lundrimin e kësaj anije të bukur të Islamit. Të dashur miq, duhet kemi shumë kujdes. Jo rastisht Muhamedi alayhis salatu wasallam luftën më të madhe e bëri që të i pajtoj muslimanët mes vete. Pse? Se nesër do sulmohej shteti i Medines, nëse do të sulmohej nga armiqtë e jashtëm që ishin të shumën të ishin, si sot e kësaj dite, atëherë si do ta mbronte Muhammed Mustafa alayhis salatu wasalam Medinen, në qoftë se fisi Efs edhe Khazraj ishin në hasmëri. Më para do luftonin ato njëri tjetrin. Pastaj a do të arrinte Muhamedi alayhis salatu wasalam të mbrojë nga armiqët? Asnjëherë. Do të shkatërrohej shteti i Medines apo do të shkatërrohej qyteti i Medines. Jo rastisht disa jehudita asaj kohe tentuan përsëri dhe mbasi i pajtoi Muhamedi alayhis salatu wasalam, mbasi i dhan duart, u bën vllazërimi mes muslimanëve, përqafoi njëri tjetrin. Edhe mbas kësaj besoni që disa jehudi, ashtu e shënon edhe historia e Islamit, disa jehudi siç bëjnë edhe sot, normal shteti i Izraelit këtë punë ka dhe ka si obligim nga shejtani, ka përgatitur që i përçajë gjithë botën, jo vetëm muslimanët, edhe jehuditë e Medinës asaj kohe u munduan përsëri këto difise të u fusin fitne, të u fusin shpifje e të i përçajnë. Këtë e hetoi Muhamedi alayhis salatu wasalam, përsëri mbajti një tubim, përsëri mbajti një hutbe duke u shpjeguar se çfarë është e rëndësishme në këtë dynjë për këtë ummet. Uniteti është para së gjithash. Pastaj vijnë gjitha gjërat tjera. Çdo gjë tjetër do të bëhet mirë nëse muslimanët janë mirë mes vete. Çdo gjë tjetër bëhet keq nëse muslimanët nuk janë mirë mes vete, nëse muslimanët janë të hidhëruar mes vete. Interesat personale, epshet, dëshira për pushtet, dëshira për të udhëheq, dëshira për karikë, dëshira për të mbisunduar, dëshira për të qenë në qendër të vëmendjes, janë ato tipare të shejtanit të mallkuar.
dëshira e shejtanit të mallkuar për të qenë në qendër të vëmendjes, në mesin e melekëve kur Allahu Dhul Xhelal i urdhroi gjithë melekët të bëjnë sejdë Ademit, sejdë nderi, ishte i vetmi shejtani i mallkuar, ai i cili çfarë shprehi kryelartësinë më të madhe, tha, unë nuk i bëj sejdë njërit apo një personit që ke krijuar nga balta, ndërsa mua më krijove nga zjarri. Zjarri është më i madh, më i fuqishëm se sa dheu ose balta. Shikoni, edhe donte në një farforme shejtani i mallkuar apo iblisi të jetë në qendër të vëmendjes së melekëve, edhe ato të habitën, si mundet, është i vetmi në gjithë historinë e ekzistencës tonë të melekëve, askush nuk e ka kthyer fjalën Zotit, është i vetmi shejtani që e bëri këtë, apo ai iblis nuk e di çfarë emri ka pas ende para se Allahu ta mallkoj. Thonë, çfarë ishte dëshira e shejtanit në këtë rast? Dëshira, mes shumë dëshirave që ai kishte, ishte edhe dëshira për të qenë në qendër të vëmendjes. Edhe ajo dëshirë e cila buron edhe burimin e ka nga epshi, ajo dëshirë, si rezultati asaj dëshire ndodhi që ai të mallkohet. Mos ndodh edhe me ne vëllezër të dashur miq, mos ndodh që edhe neve Allahu të na mallkojë, stakfirullah, ruana Zot, nga dëshirat tona të shumta të kësaj dynjë që kemi, duke e ditur se jeta në këtë botë është disa ditë, të nderuar miq. Ne i shohim shumë mirë, i ndëgjojmë shumë, edhe lexojmë shumë çdo ditë në rrjetet sociale, në libra, në mjetet e informimit, ka vdek filani kaq vjeçar, ka vdek filania kaq vjeçar, më thonë, vitet që Allahu janë vetëm numra, çdo njëri prej nesh plaket në momentin që i del shpirti dhe shkon ka Allahu xhaleshanu. Andaj në këtë jetë duhet të bëhemi sebeb për bashkim, për unifikim, për të ruajtur dashurinë ndërvëllazërore mes muslimanëve në përgjithësi si bashkësi. Mos lejojmë që shejtani i mallkuar të bëjë atë shpimin e parë të anijes në të cilën do të hyjë ujë edhe do të fundoset anija e Islamit. Kjo anije e Islamit nuk fundoset kurrë, inshallah. Allahu xhaleshanu her pas here çon ashtu zdrukthar të mirë që ato shpimet e shejtanit që i ka bërë shejtani që kjo anije të shpohet dhe të fundoset, ato shpimet të shejtanit, këto zdruktarët e Allahu që i ka quar në tokë, ato e rregullojnë me ato drasat edhe me ato mjeshtrit e tyre që kjo anije të lundroj. Andaj inshallah ne jemi prej atyre në përgjithësi, të dashur miq, jemi prej atyre zdruktarëve që do të jemi në gatishmëri 24 orë sa herë që do të arrijë shejtani i mallkuar edhe miqtë e shejtanit të mallkuar ta shpojnë anijen e cila lundron bukur në detin e qetë edhe në oqeanin e qetë, sa herë që ato do të mundohen ta shpojnë, ne të jemi prej atyre zdruktarëve që do ta riparojmë atë anije që ajo të hecë edhe të lundroj rahat. Prandaj Allahu xhaleshanu na lavdëron me këtë, na lavdëron mbas këtij ajeti. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. Thotë le të jetë prej jush një grup besimtarësh, një grup nga ummeti juaj që do të thrasin në të mirë, do të ndalojnë nga e keqja, do t'i pengojnë të këqija që do t'i afrohen kësaj anijes së Islamit, edhe që kjo të lundroj lirshëm dhe rahat, edhe të përballet vetëm me stuhitë e kohës, jo me ato stuhi sporadike, kush çfarë don dhe ta dëmtoj këtë. Allahu xhaleshanu e vazhdon ajetin kuranor thotë: "Wadhkuru ni'matallahi idh kuntum a'da'an." O besimtar, edhe përkujtoni begatit Allahu xhaleshanuhu xhelle xhelaluhu kur ju ishi armiq të njëri tjetrit. U bën me di edhe ensarve, edhe muhaxhirëve, edhe neve, edhe Efsit, edhe Khazrejit asaj kohe, u bën me di, përkujtoni ditët tuaja kur unë erdha nga Mekka në Medinë, si ishit ju të përçar, pritshi në cep të rrugëve të ndryshme, pritshi ta vritni njëri tjetrin, ndërsa përkujtova se ne të quam ty në Medinë që t'i bashkosh zemrat e tyre, të i unifikosh ata, të jenë përparimtar vetëm fal bashkimit të forcave të tyre. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Përsëri kapuni fort për litarit të Allahut, për fjalëve të Allahut, për Kur'anin, për këshillat e Muhamedit alayhi salatu wasalam.
idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna kulubikum, edhe Allahu I lidhi zemrat tuaja, I unifikoi, I bashkoi zemrat tuaja, I zbuti dhe I bashkoi zemrat, fa'alafa bayna kulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, edhe fal dhuntisë Allahu dhe begatisë dhe mirësisë së Tij ju u bët vëllezër të njëri tjetrit. Para mendoni, Allahu e bëri që ma mendje larti, ma kokforti I Medinës atëhershme që mund të ekzistonte, ma biznesmeni, njeriu që I kishte teshat më të bukura të qëndisura me sërme dhe me diamante të ndryshëm, Allahu Xhaleshanu me mirësinë dhe begatinë e Tij e bëri që të vije edhe të përqafohet me Hazreti Bilalin, një rob I zi nga Abisinia apo nga Etiopia e kësaj kohe ose Abisinia e atëhershme, apo të përqafohen me disa fukara të Mekës që kishin shkuar prej Mekës në Medinë. Fasbahtum bi ni'matihi ikhwana, me dhuntinë e Allahut, jo se pejgamberi alayhis salam. Ne quam Muhamedit vetëm si njeri, vetëm si ndërmjetësues, vetëm si një mëkambës në tokë I cili do t'i çojë emanetet e Zotit në vend. Fasbahtum bi ni'matihi, me dhuntinë e Zotit ikhwana, ju u bë çfarë? Ju u bë vëllezër të njëri tjetrit. Andaj thot, ruajnjë kët unitet, ruajnjë kët bashkim dhe bashkësi. Nëse duam të kemi prosperitet dhe përparim në këtë dynjë, duhet të ruhet ajo bashkësia, duhet të ruhet dashuria familjare. Në qoftë se një antar I familjes, keni parasysh disa familje që janë 4-5 antar, një antar I familjes devijon nga interesat e përgjithshme familjare, del ndryshe, krejt familjes ja prishën e rendin, ja prishën rehatin, gjithë familja bisedojnë e bëjnë muhabetin atij, nuk është mirë atë që e bën ai, është në rrugë të gabuar, edhe kjo familje në vend që të çojë projektet e tyre përpara, duhet të merren me një person derisa ai të udhëzohet. Keni parasysh, prandaj është kjo e rrezikshme për ummetin e Muhamedit alayhis salam. Nëse një familje nuk ka unitet, nuk ka hajër, nuk ka bereqet, jo rastisht Allahu Xhaleshanu këtu është treguar I rrept është treguar kur është në pyetje ruajtja e unitetit të muslimanëve, që ne mos të përçana. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, mos u bëni prej atyre që u përçan dhe u ndryshuan. Pse u ndryshuan? U ndryshuan interesat e tyre, u ndryshuan ambicjet e tyre. Shejtani u zbukuroi këtë dynjë, shejtani I bëri të mendojnë se ato do të jetojnë 1000 vjet, shejtani I bëri të mendojnë se ato do të jenë të pavdekshëm. Ku janë ato? Asnjëri prej këtyre nuk janë këtu në këtë dynjë, ashtu siç ne nuk do të jena mbas disa vite ose dekadave, ku e diunë, krijesore gjeneratat do të ndrojnë, mirë po ato tullat që ne do t'i vëmë, tullat e bashkimit të muslimanëve, për të ruajtur unitetin e muslimanëve, do të qëndrojnë, ato janë të pavdekshme të dashur miq, ato do të jenë deri në kiamet. Andaj lut Allahu Xhaleshanu xhelalu që ta pranoj agjërimin e ditës së sotme inshallah, ti pranoj ibadetet e kësaj dite, leximin e Kuranit, leximin e hatmeve të ndryshme që bëhen nga ju, këndimin e kelimet tauhid inshallah. Allahu bën kabul të gjithë ya rabbel alamin inshallah, me dëshirë dhe shpresë dhe dua që ditë të tjera Allahu na I lehtësoj gjatë agjërimit, na mundsoj të bëjmë më shumë ibadete, më shumë tesbihe, më shumë të lexojmë Kur'an, sepse Ramazani është edhe muaji I Kur'anit, të I bashkoj, të I zbuz zemrat tona, të ndjejmë dashurinë për njëri tjetrin, mos ndjejmë urrejtje, të I largojmë ato tekët dhe inatet dhe zilit tona, edhe të jemi prej atyre që të parë do të shkojmë, do t'u ashtrijmë dorën vëllezërve tanë që mendojmë se ndonjë interes e kësaj dynjaje na ka bërë që mos flasim ata. Ashtu ka thënë pejgamberi alayhis salam, ai që ja jep dorën I pari, pavarësisht se kush I ka pas fejet në rast të idhrimi, kush shkon dhe ja shtrin dorën vllaut besimtar apo motrës besimtare, ai është I pari që do të hijë në xhenet. Andaj I dashur vëlla, e nderuar motër, shfrytëzoj që e para ose I pari që ja shtrish dorën atij personi me të cilin je hidhëruar, I pari ose e para inshallah do të hish në xhenet inshallah. Allahu na pranon gjithë ibadetet tona, edhe ju falenderojmë shumë, edhe juve dhe stafit të Vedishit, të cilët mundon të I sjellin këto këshilla deri tek ju inshallah. Allahu na pranon gjithçka, edhe të jetë razi me ne në këtë dynjë inshallah, edhe të fitojmë xhennetul firdausi në botën tjetër. Walillahil Fatiha.